Paralajmërimi i kryeministrit Rama për nisjen e aksionit të shembjeve në Bregdet janë përgjigjur të parët inspektorët e bashkive. Në Bregdetin e Durrësit nisi prej kësaj të mërkurë largimi i tavolinave dhe çadrave të vendosura pa leje në zonat e pushuesve. Edhe pse sezoni turistik ka disa javë që ka filluar, vendorët deklarojnë se nuk do të ketë tolerime. Ne kemi filluar punën për heqjen e të gjitha lodrave, objekteve, vazove, gardheve, hekurave, të cilët, rrethimeve të ndryshme, të cilët ishin bërë penges, ishin pa leje dhe u bënin penges për lëvizjen e qytetarëve. Nga gjitha hapësira e plazhit, vetëm 20% do të jetë pa pagesë, kjo për shkak të kufizimeve ligjore. Ne dytimi korrekt dhe të vendosur në këtë pjesë që plazhet publike do jenë plazhe publike. Plazhet private do të ushtrojnë veprimtarinë e tyre sipas ligjit. Krahas këtij aksioni, duke nisur nga e hëna, pritet të fillojë aksioni kombëtar për prishjen e ndërtimeve pa leje që janë ngritur në zonën bregdetare.